angazhimin tuaj edhe për përcjelljen që pia vole lidhjes demokratike të Kosovës, unë e vlerësoj se komunikimi jonë është i dobishëm në mënyrë që ta çojmë përpara demokracinë në vendit edhe të intensifikojmë proceset të cilat janë domosdoshme në mënyrë që Kosova të bëjë hapat më të tjeshëm në përmbushjen edhe të obligimeve ndërkombëtare që shtrohen para nesh, por parazitash në përmbushjen e zotimeve ndaj qytetarëve tanë. Ne sot kemi biseduar për disa çështje në kryesinë e LDK-së. Parazitash e kemi trajtuar tekstin e platformës për dialogun, për cilin jemi marrë vesh para disa javësh se do ta bëjmë LDK, cilin më vonë do ta trajtojmë edhe në Këshillin e Përgjithshëm të Ligjit Demokratike, ku janë edhe anëtarët e Këshillit dhe deputetët e Kuvendit të Republikës Kosovës nga radhët e LDK-së. Ne konsiderojmë se dialogu ndërmjet Kosovës dhe Serbisë do të zhvillohet për çështjet e interesit përbashkët ndërmjet dy shteteve. Konsiderojmë se dialogu do të zhvillohet si dialog ndërmjet dy shteteve të barabarta, që është kriteri themelor i yni, dhe jo si dialog ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit, dhe po ashtu konsiderojmë se dialogu duhet të ketë për qëllim përfundimtar njohjen reciproke ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, përkatësisht Serbisë dhe Kosovës, dhe nuk do të pajtoheshim të ketë vakum tjetër për një dialog vazhdues, i cili nuk e përkufizon qartë kohën dhe motivin dhe objektivin e dialogut. Prandaj dialogu deri tani shumë i cili është definuar si dialog ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit, ne do të kërkojmë edhe nga Komisioni Evropian që të definohet si dialog ndërmjet Republikës Kosovës dhe Republikës Serbisë, përkatësisht dialog ndërmjet dy shteteve sovrane dhe të barabarta. Po ashtu, si Lidhje Demokratike, angazhohemi që dialogu në asnjë formë nuk do të ta bie në pikpyetje shtetësinë dhe rezultatet e deri tani shumë të shtetëndërtimit të Republikës Kosovës. Ne dialogun do ta vazhdojmë mbi bazën e deklaratës së shpalljes pavarësisë, mbi bazën e Kushtetutës së Republikës Kosovës dhe brenda kornizës që përcakton kjo kushtetutë, dhe mbi bazën e opinionit nga gjykata ndërkombëtare e drejtësisë, dhe asesi të kthehemi mrapa dhe të shtrojmë çështjen në tryezën e dialogut, cilat janë vendos dhe janë përcaktuar me këto dokumente, cilat janë kruciale për vendin tonë. Ne po ashtu e vlerësojmë lart rolin e Bashkimit Evropian dhe Shtetit Bashkuar të Amerikës në këtë proces deri më tani, por po ashtu kërkojmë që edhe njëra palë edhe pala tjetër, edhe Bashkimi Evropian edhe Shtetit Bashkuar të Amerikës të jenë aktivisht involvuara, jo vetëm në procesin e dialogut, si lehtësues dialogut ose si ndërmjetësues të dialogut, por të jenë po ashtu të kyçura edhe në implementimin, sepse do të kemi palë garantuese se do të implementohet marrëveshja për njohje reciproke mes Kosovës dhe Serbisë. Kjo marrëveshje, sipas LDK-s, duhet të prodhojë që asnjëra palë mos ta pengoj palën tjetër në antarësime në misionet botërore, në misionet ndërkombëtare, përkatësisht që Kosova të ketë rrugën e hapur pastaj në antarësimin në Kombet e Bashkuara, në Bashkimin Evropian, karshi përmbushjes së kriterëve që shtrojnë BE para nesh, edhe në NATO. Ne vlerësojmë se dialogun mund ta zhvillojë vetëm një qeveri e cila përfaqëson shumicën, pra një qeveri e shumicës, dhe cila pastaj do të mundsojë që dialogu, në vërtet rezultati i dialogut, që përkufizohet në marrëveshje për njohje reciproke, të aprovohet në Kuvendin e Republikës Kosovës me 2/3, edhe po ashtu si faktor garantuese kërkojmë edhe Komisionin Evropian dhe vlerësojmë që kjo marrëveshje po ashtu duhet të aprovohet edhe në Komisionin Evropian, në mënyrë që Komisioni Evropian më tutet mos ketë qëndrim neutral ndaj statusit të Kosovës, por pranimi ose njohja e Republikës Kosovës nga Komisioni Evropian në nënkuptoj
edhe njohjen nga 5 vendet e Bashkimit Evropian. Lidhja demokratike vazhdon të qëndroj pranë bindjes së saj se institucionet të tanishme të Republikës Kosovës nuk mund të bartin këtë proces, as qeveria as presidenti. Qeveria për arsye se nuk është qeveri që përfaqëson shumicën në kuvendin e Republikës Kosovës dhe presidenti nuk ka mandat ta bëjë këtë punë, sepse nuk është mandatuar nga kuvendi, shtrohet pyetja dha mund të mandatohet nga kuvendi, për arsye se sovrani nuk e bart autoritetin e vet në organe tjera, por këtë punë do ta ushtrojë qeveria e Republikës Kosovës, e cila i përgjigjet kuvendit të Republikës Kosovës dhe e cila po ashtu ka mekanizma të mjaftueshëm që ta zhvillojë procesin e dialogut. Si LDK do të jemi të gatshëm të hyjmë në këtë proces pas legjitimimit qytetar, sepse vlerësojmë që për shkak të një procesi shumë serioz me cilin ballafaqohet Kosova sot, në Kosovë do të mbahen sa më shpejt zgjedhjet e lira, do të legjitimohen institucionet me vota dhe me përkrahje të qytetarëve, sepse asnjëri prej nesh para qytetarëve nuk kemi zotuar se do të bëjmë dialog për statuse ose në vërtet dialog përfundimtar me Serbi, se do të japim këtë apo do të marrim këtë, dhe ne këtë mandat para qytetarëve nuk e kemi marrë dhe ne dëshirojmë që mandatin ta marrim nga qytetarët. Ne vlerësojmë se as ndryshimi i kufive nuk vjen fare në shprehje si zgjidhje përfundimtare me Serbinë. Vlerësojmë pashtu që as pushteti i tretë dhe as ndonjë krijesë me kompetenca ekzekutive nuk duhet të vjen në shprehje sepse e defunksionalizon shtetin e Kosovës, por vlerësojmë se ne duhet të bëjmë përpjekje maksimale që gjithë qytetarët e Kosovës të fitojnë pikpamjet drejtave dhe lirive të tyre qytetare, që të punojmë në zhvillimin ekonomik, në prosperitetin në fushën e arsimit, në fushën e shëndetësisë dhe në mirëqenien e qytetarëve, prandaj politikat evropiane janë politika të cilat çojnë përpara statusin e njeriut, të drejtat e njeriut, mirëqenien e njerëzve, dhe ne me Serbinë mund të ballafaqohemi në çdo rast të diskutojmë këto tema, por asesi të diskutojmë tema të cilat e vënë në pikpyetje funksionalitetin e shtetit të Kosovës. Përpos kësaj, ne diskutuam edhe lidhur me proceset aktuale, sa i përket funksionimit qeverisë dhe parlamentit të Republikës Kosovës. Ne mendojmë se janë pjek kushtet që qeveria të japë dorëheqje dhe janë pjek kushtet që parlamenti i Republikës Kosovës të shpërndahet. Sepse një parlament i cili s'mund ta përfundojë një mbledhje nga pranvera deri në fund vitit, është parlament jo funksional dhe nuk është në interes qytetarëve të Republikës Kosovës që të kenë parlament të tillë. Një qeveri e cila merret vetëm me shpenzimet e buxhetit dhe me asnjë punë tjetër dhe këto shpenzime i bën mbi bazat e klientelizmit, nuk është qeveri cilën e meriton Kosova dhe cilën e meritojnë qytetarët e Republikës Kosovës. Prandaj është më mirë që ata mos ta presin mocionin e mosbesimit nga opozita, sepse edhe ky mocion për shkaq të interesave po prolongohet, po zhagitet, por në të mirë të qytetarëve të Republikës Kosovës është që Republika e Kosovës me pas një qeveri e cila i del zot kësaj pune, i del zot edhe dialogut me Serbinë, i del zot edhe liberalizimit vizave dhe plotësimit të kriterëve, sepse kriteret duhet në mënyrë të vazhdueshme edhe konstante të plotësohet, siç është kriteri i luftës kundër krimit edhe korrupsionit, por edhe temave etike për qytetarët, siç është papunësia, lufta kundër krimit dhe korrupsionit, siç është niveli i ulët i cilësisë arsimit, të shëndetësisë, cilat kjo qeveri dhe ky parlament i kalon totalisht anash edhe po improvizojnë tema vetëm sa për të ekzistuar. Do të thotë këto ishin preokupimet tona. Në javën tjetër ne do të jemi pjesëmarrës në Kongresin e Partive Popullore Evropiane. Zoti Aziri do ta drejtoj delegacionin e LDK-së në këtë kongres, edhe atje ne do të diskutojmë, përkatësisht do të prezantojmë çështjet aktuale të vendit tonë, edhe po ashtu do të prezantojmë edhe nevojën që qytetarët e Kosovës të lëvizin lirshëm
pa viza sepse është një drejtë e cila ju ka mohu vetëm qytetarëve tanë, e cilin po gëzojnë gjithë qytetarë tjerë. Faleminderit. Zotë Mustafa në Bimbaqoni për LDK-s, a ka presion mbi lidhjen demokratike të Kosovës, sidomos nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që të jeni pjesë e ekipit të unitetit të propozuar nga qeveria ose thjesht të arrihet një gjuhë përbashkët me subjektet politike shqiptare për fazën finale të dialogut? A është zbutje e qëndrimit kjo lidhjes demokratike të Kosovës, dhe a mund që LDK-ja shpejti të jetë pjesë e ekipit të unitetit propozuar nga qeveria e Kosovës? Tash unë themi e kam kështu të relativizuar mjaft shumë këtë çështë nocionin e ekipit të unitetit. Sepse ne si LDK konsiderojmë se këto çështje do të kryejnë institucionet e Republikës Kosovës. Do të kryejë qeveria e Republikës Kosovës, një qeveri e Republikës Kosovës e cila ka përfaqëson një shumicë. Do të thotë që siguron që marrëveshjet të zbatohen ose të aprovohen ose të miratohen ose të ratifikohen nga Kuvendi i Republikës Kosovës. Prandaj ne se kemi menduar këtë çështje edhe nuk do të bëhemi pjesë e kurfar ekipi, edhe s'kemi pas presion që ne të bëhemi pjesë të ekipeve. Ne kemi pas sugjerime dhe angazhime edhe të përfaqësuesve të SBA me të cilët jemi takuar, edhe të përfaqësuesve gjerman me të cilët po ashtu jemi takuar që LDK-ja të jetë aktive dhe ta jap kontributin e vet në procesin e dialog. Ne kemi thonë se ne do të gjithsesi kemi qenë edhe përpara konstruktive dhe kemi votuar marrëveshjet që në arrit në Bruxelles. Do të jemi konstruktive edhe tani, por tani ne s'mund të bëhemi pjesë e humbësve, sepse ata që po drejtojnë Kosovën janë pakicë, edhe ne s'mundemi tash ta plotësojmë vakumin e pakicës. Do ta kemi një shumicë, në cilën LDK-ja do ta japë kontributin e vetë, edhe do ta kemi një siguri se ato marrëveshje ose ajo marrëveshje që do të bëhet do të përfaqësojë interesat e qytetarëve të Republikës Kosovës, e asesi të insistohet në zgjidhje personale në këtë proces. Mustafa, rreth mocionit, a kemi heq dorë një për njerë të mocionit, apo do të paraqit një mocionit që është paralajmëruar për shefit të grupit parlamentar? Jo, në mocionin do të vazhdojmë, s'kemi heq dorë fare, por nuk do të shkojmë mocion pa i siguru votat e mjaftueshme që mocionit jetë i suksesshëm. Për me qenë mocion i suksesshëm, ne do të sigurojmë jo vetëm 61 nënshkrime, por do të sigurojmë 61 vota në kuvend, në mënyrë që mocionit jetë i suksesshëm. Prandaj po punohet, do të thotë është duke bashkëpunuar grupi jonë parlamentar me grupin parlamentar të vetëvendosjes të Partisë Social-Demokrate, dhe sa i përket votave të deputetëve të këtyre partive, në vërtet nënshkrimeve për mocion ato konsideroj se ekzistojnë sipas informatave që ne kemi, por po punojmë që të sigurojmë edhe disa vota nga partitë cilat janë në pozitë. Prandaj përfundoj se nuk kemi heq dorë, do të heqim dorë, jo vetëm për shkak të dialogut, por për shkak të asaj që vërtet jemi shumë bindur që ky vend e meriton një qeverisje tjetër, një qeverisje cila është shumë e mirë dhe cila mundet me mu përballë me këto sfida me cilat ne po ballafaqohemi sot. Mustafa, sot kërë vendet të Bruxellit ka se jeni shumë afër konsenzusit. Ka llogaritë në të thënë këtë ditë qëndrimin që ju vetë se e fatë kundër asaj që ata po përfundojnë? Punë tash s'mund të them se në çfarë llogaritë kryetari i kuvendit. Unë konsideroj se mas pari nuk është kryetari i kuvendit themi strumbullari i këtyre çështjeve, sepse ai është vetëm spiker, është vetëm drejtuesi seancave të kuvendit dhe kryetari i një partie politike. Unë mendoj se ai do të përmbahet atij autoriteti dhe atij autorizimi që e ka, do të thotë ai nuk e ka kompetencën e unifikimit, i bën institucionit tjetër i cili do ta bëj këtë punë, po i cili se ka bën sepse ka fillu keq procesin. Nuk do të ketë konsensus në asnjë rast për konsensusin s'mund të flitet. Na jemi të angazhuar për një pajtueshmëri të gjerë. Themi në Kosovë lidhur me një platformë dhe lidhur me dialogun, por nuk mund të ketë pajtueshmëri nëse dikush me çdo kush dëshiron që ta mbajë karrikën e vet edhe pushtetin,
edhe akuzon opozitën pse s'po bëhet pjesë e proceseve cilat ata s'mundi qojnë përpara, sepse në këtë rast e ke më të madhe opozitën se sa pozitën për këto punë. Ata po na akuzojnë neve që neve po luftojnë për pushtet edhe për karrika, ndërkaq nuk po shohin veç ata i nul karrika, s'dojnë të lëshojnë ato karrika edhe s'dojnë të lëvizin në mënyrë që këto procese të shkojnë përpara. Ne nuk kemi komunikuar me kryetarin e kuvendit, por konsiderojmë se ato janë reklama që pja bën ai veti, por asgjë më shumë se sa reklama ose autoreklama nuk ka në këtë proces. Është raportuar media para disa ditëve në takimin që ka pas LDK-ja i përfaqësuar prezidentit Veriu me ndim sekretarin e Shtetit Matthew Palmer me lider që sekretari amerikan ka thonë që nuk ka fakte Evropa dhe Amerika me rapid neve. Zoti Veriu ka qenë në takim si përfaqësues i LDK-s, a më na ka thënë çka ka thonë zyrtar amerikan. Bisedat me zyrtarin amerikan kanë qenë shumë konstruktive në të mirë të Kosovës, dhe sigurisht ne jemi të gatshëm që gjithherë të bashkëpunojmë me Shtetet e Bashkuara për zgjidhjen e problemeve të Kosovës, sepse ata asnjëherë Kosovës nuk i kanë dhënë këshilla jo të duhura. Zoti Veriu, a ju ka kërkuar ju në LDK-s më bashku në dialog nga se siç është raportuar, ata edhe bëja në kanë kohë me i prit partit politike në tekit të tyre në pas ka që rëndësishme për ta. Unë e thash atë që e thash, tjetër diçka nuk ka më shtuar. Tash ne kemi biseduar me zotin Palmer, kemi zhvilluar një bisedë një orë gjysmë e ka qenë do të në shtëpinë time me në kryetarët e LDK-s. Unë s'mund të flas për teket partive politike, unë flas për parimet partive politike edhe për një proces që është shumë i rëndësishëm për Kosovë. Në cilin ne s'mundem me hy pa parime edhe s'mundem me hy pa besim reciprok. Zoti Palmer ka kërkuar që ne gjithë ta japim kontributin ton në këtë proces, do të thotë sepse Shtetet Bashkuara të Amerikës janë angazhuar gjithmonë, por unë konsideroj se kontributin në këtë proces do të jetë i vlefshëm edhe do të zë vend për të mirën e Kosovës, në qoftë se ne s'pari i përcaktojmë bashkarisht në Kosovë se cilat janë synimet tona dhe çka dojmë ne nga ky proces, edhe në qoftë se arrim që të sigurojmë mekanizma të cilat e kthejnë besimin reciprok ndërmjet nesh, sepse problemi është që ky besim nuk ekziston, që LDK nuk i beson as PDK-s, as zotit Veseli, as disa tjerëve, edhe ne s'mund t'i bëhemi pastaj besht njerëzve edhe partive të cilat kanë abuzu me bashkëpunimin me ne, dhe përderisa ata sillen në mënyrë të tillë, atëherë s'kemi ne përkrahin as të antarësisë, as qytetarëve, as të udhëheqësisë LDK-s që ne të bëhemi pjesë e themi ekipeve që drejtohen nga këta njerëz. Ne do të bëhemi pjesë e Kosovës, edhe pjesë e përgjegjësisë tonë për Kosovën, qofshim në pozitë apo në opozitë, dhe këtë kontribut ju kemi thonë edhe partnerëve tanë se do ta japin. Pa marrë parasysh a jemi në pozitë apo në opozitë, sepse ne mendojmë për Kosovën, mendojmë për këtë vend si LDK, edhe ne do ta gjejmë mënyrën se si do ta japim kontributin tonë, por asesi që ne të bëhemi pjesë instrumenteve cilat ne nuk i vlerësojmë që janë korekte, që janë të besueshme edhe që kanë pranime. Ne kemi pranime për gjitha këto gjëra që po i thejmë këtu edhe do të qëndrojmë besnik ndaj këtyre parimeve. Faleminderit shumë.